Përshëndetje. Zgjodha të lexoj këtë të diel vargje të ngrohta, plot ndjenjë, por dhe reflektim nga Rovena Rozhani. Poezia e parë me titull Edhe sot. Edhe sot, priftërinjtë vazhdojnë të luten. Bombat bien kudo. Edhe sot, dielli lind, Njerëzit vdesin prapë, edhe sot. Ndryshuam rrobat, letrën këmbyem me laptop, e rafinuam jetën, por njësoj vritemi. Edhe sot. Po aq të frikësuar, po aq të varfër, po aq naivë si të sapolindur. Ironikisht përqeshim veten pa ndryshuar asgjë. Edhe sot. Si dikur. Poezia e dytë, 1 milion të hëna dhe të marta. Të kam dashur, të dua, pa asnjë kufi midis 1 milion të hënave dhe të martave që shkuan. Prapë do të të dua pa reshtur, midis 1 milion të hënave dhe të martave që do të vinë, pa fjalë, pa konjunktura. Në buzët e dashurisë, miliona jetë kalova për ty, edhe miliona të tjera do të jetoj pa u frikësuar, pa u frikësuar nga mallkimi i përjetësisë. Dhe poezia e fundit e mrekullueshme që titullohet Mam. Në valë i përkundim kujtimet, qetësojmë zemrën, largësinë duke varur mbi çdo pulëbardhë. Ti, në atë anë të oqeanit, unë detit në këtë anë. Në maja malesh retë shkëmbejmë si pusulla me mall. Ti në tokën e premtuar, unë në kontinentin plak. Në lojë e vëmë universin, unë hënën, ti diellin, njëra tjetrës ia hedhim mbi qepallë. Dashuria bëhet ëndërr, vjen e më puth çdo natë. Ju uroj të gjithëve një të diel të bukur, mirutakofshim.